E, po kthehemi në studio të ndruar shikues, ju tham që sot programin e mëngjesit e kemi shumë shkencor se flasim për disa konferenca, kongrese që bëhen paralelisht dhe janë të fushave të ndryshme sigurisht. Po e nisim me kongresin e 4 të mjekësisë dhe flasim për diabetin. Kemi folur edhe kur ishte 14 nëntor, apo dita botërore e diabetit dhe folim për sigon për shkaqet, mundësinë e trajtimit, terapitë të tjera, si këto, po asnjëherë s'është sigon tepër të flasim për specifika. Po sot ndalim te diçka që organizohet pra e tham kongresi, edhe ka sigurisht shumë mysafir shumë të ftuar që vinë edhe diskutojnë në disa panele, bile po më thonë shumë mysafir që janë 5 panele, si më thonë të njëjtën kohë pothuajse edhe diskutojnë për tema edhe problematika të ndryshme që në qendër kanë pra diabetin me lid, qasja interdisiplinare, apo jo kjo është tema bosht e kongresit. Jemi me dy të ftuar këtu, është doktoresha Merita Emini Sadiku, që kësaj radhe është edhe kryetare e Këshillit Shkencor, apo ja mirëmëngjesi doktoreshë. Mirëmëngjesi, faleminderit që na keni këtu. Edhe doktor Pleurac Sidiu, kryetari i UDS Mjekëve, faleminderit doktor, që erdhët, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Atëherë është duke organizuar kongresi i 4 të mjekësisë, apo jo? A jam bërë gati gjitha përgatitjet, e dim që shumë stresuese. Nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë për shkak të numrit të madh sfaku të interesuarve plus mysafirëve nga jashtë. Numri i madh, por ne zakonisht fillojmë me qysh në muaj maj për përgatitjet e këtij kongresi vjetor, që ti dhom hapësinë do të përgatitjeve në detale sepse është edhe ajo përgatitja logjistike shumë e madhe. Që ndoshta s'duket, po që merr shumë kohë dhe energjia, ndoshta energji kryesore, po. Dhe normal ajo pjesa tjetër e punimeve shkencore, ku do të thotë çdo punim duhet të kontrollohet, për këtë më shumë flet me siguri doktoresha dhe besoj që ne sonte jam gati për hapjen solemne, hapjen solemne që është tash më tradicionale me shumë çështje përkujtimore, duke filluar do të thotë si tradit tani që e kemi bërë që çdo vit mbledhim të gjithë kolekton që jemi pensionuar gjatë këtij viti. Kështu që dhe sonte do të jenë të gjitha ata që janë pensionuar gjatë vitit 2022. Mjek, profesionistë shëndetësorë, gjitha fushat? Mjek, jo vetëm mjek. A mjek po? Vetëm mjek. Do të jenë familjarë të kolegëve që kanë rruar jetë gjatë këtij viti. Dhe normal një numër i madh mysafirëve, po nikosisht do të bëhen dekorimi vjetor që bën me medalët më të nalta që i ka Oda mjekëve në këtë rast, domthonë urdhre apo dekorata Alisë Okoli për mjek të cilët kanë arrit të ngrisin këtë rast të shërbimet e lëmisë së diabetologjisë gjatë viteve, apo dekadave, mirë me thonë, kështu që... Ha pa të ku mi ja ku më du të Teresha Veri. Prapa të Oda e ka pas, është fakt që kemi mysafir mjaft dhe është ai stresi i ardhjes, qysh se fillun me ardhën mbram, ne veç normalisht pak ashtu e kemi marrë veten, puna ka filluar qysh në maj, është fakt edhe qysh atër është konsoliduar dhe këshilli shkencor, i cili është në përbërje po ashtu të gjitha profileve që lidhen faktikisht komplikimet që jep smundja e sheqerit. Aty kemi kardiolog, nefrolog, kirurg vaskular, endokrinolog, neurolog, oftalmolog, gjithashtu. Kështu që të gjitha ato komplikime kronike të cilat mundet mi dhonë, edhe ortoped. Po i vjen ortopedën të dhërështë. Ortopedët, fillestarët kësa e këti evenimenti mjaft të madhë. Kështu që qysh atëherë veç u hapë kjo ardhja e abstrakteve dhe pranimi tyre, deri më tani faktikisht janë planifiku diku të kumtohen 80 punime. E si bëhet përzgjedhja tyre? Po janë kriteret të cilat, dhe më thone, kemi hyrjen, metodologjin e punës shkencore, konkludimet të cilat mundën me qenë interesante për të manë për kongres, ka pas filtrime, sidomos nësë është kë prezantim për prezantim oral ose prezantim poster, po ashtu zgjedhja është bërë nga ne dhe për 3 workshope, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe interesante dhe të frytëdhën se do të janë për gjenerata të reja, për shambull është trajtimi i emergjencave diabetike apo ketoacidozave, aty i kemi një profesionist vendor, një të huaj,
po ashtu kemi edhe trajtimin e këmbës diabetike, është një prej komplikimeve më të rënda që gjithashtu ne kepe don ortopedin, kirurgun vaskular, endokrinologun dhe një mori të specialisteve të cilët kyçen për trajtimin e tij. Domethënë edhe aty kemi dy ekspert jashtë. Po ashtu e kemi edhe trajtimin me anë pompave insulinike, i cili është një inovacion për Kosovë dhe ende në Kosovë në mënyrë të organizuar nuk sigurohet nga shteti sepse kushton. Ai kemi dhënë edhe asaj përparësi, domethënë si bëhet aplikimi, si menaxhohet me pompën insulinike, sidomos për diabetin tip 1. Tema tjera, do më thonë, janë me disa panele, s'di ja mundem që ta shmi... Jo, flasim rrada, si po bëtë pole dhe të doktor Cidiu. Doktor, po bëtë një farë traditë, është kongresi 4, apo në tre kongresit e kaluar e kemi pas një përvojë, dhe nga se cila përvojë njeri ju mësën diçka, sigurisht. Edhe kjo është masë e sigurt, po, si më thonë, tash organizimi sigurisht, po besoj në këtë edicion është më ndryshe dhe po e merë formën, apo jo, gradualisht. So, për te fështirësive, për te sfidave, sigurisht, pas pandemisë, se kemi folë, por thjesht ka qenë hibride, apo jo. Po, si më thonë, tash, paka shumë po besoj që në këtë ku organizohen konferenca, kongrese, në shumë endet të botës paralelisht, sepse është muaj, po themi, ku kushtohet një rëndësi shumë e madhe diabetes. So, keni kujdes në sensi që, ta zëmë, kur organizohet një kongres i tijel në vendin tonë, të jenë, si më thonë, paka shumë AIK e profesionistve, ata që mund të sjellin më të mirët. Po, atë e vërtet Këshilli Shkencor është mundues, edhe ka bot pa mundur që të sillen pikërisht AIK-a e nivele shkencor, po edhe ati klinik, ju e përmend me drejtë, sepse është muaj ku i kushtohet diabetit dhe këtu ndryhyjnë shumë edhe kompanitë e mëdha, sepse është industri e cila mirët me këtë trajtim, prandaj do të shpesh edhe shumë vështirë të gjejmë ata më të mirët. Por, unë mendoj se ndër këta 6 majtë, 7 majtë nga jashtë që kanë ardhëmon janë të një nivellit të respektum ku do. Rajon dhe në Europë. E kështu që do të kemë kualitetin. Po, ajo është vërtet, ashtë vetëm se kemë himin traditë dhe nga dalë ka dalë, do të shkojmë me perfekcionimin e organizimit. Për shumë, këtë vetë vetëm se e kemë si metodë të re, apo të them, mënyrë e fitimit të pikeve kreditusë është komplet e re. Dëmën, hyblin një fasit, ta është duhet pak ma seriosisht e mirën, jo vetëm se dhe vinë për pika kreditusë, se na duhen 20 është. Po, këtë vetë të gjithë gjatë do tjetë elektronike, registrimi, edhe gjithë sesioni ka pika të vetë, ato të tjetë nëse të interesëm vetëm një seksion të azom, ortopedet të shkojnë vetëm të shputa diabetike, diabetologë me siguri se janë tek pompa diabetike, po gjithashtu edhe pediatrat, kështu që shkon registrosh në atë, i merë pikt vetëm për atë, dhe nuk i nevoj dhe që të vraposh për pika, po për sesionet që ty të interesojnë edhe kualitative, si dëmas tani është aje që neve shumë në ka pengua herë në kalion dhe të rratë në gjatët pritin për registrim, dëmas në tojë njëkë. Kjo është aje faza a fundit, vitin e arshëm e kemë 10 vjetorin e themelimit të odës, kështu që do tjetë diçka para pregatitur për atë them jubilarën e vitit arshëm. Po shpesoj dhe rrëtër të vëtë një hotel i ri. Shpesoj dhe rrëtër e ne do të kemë ndërtesën e odës që është bë saga tashë 4 vjetë me kemë marrë një donacion për 1.100.000 € për Luxemburgut, plus 300.000 € të odave dhe do të ndërdojmë. Po askush nuk po në gjinët pak më burë me thonë që ku kemi këtë toke dhe... A problemet e lokacioni, e? Po, do mon shëse ka uke e abordi, shëse ka uke s'ka refuzu që 3 vjetë me në dhonë një copë toke atje. Tani është komuna duke botë gjithat mundën që me botë dhe shpesëm që nuk do të hargjojmë më të holla në për hotele, në për salat kongrese, për do t'i kemë lokalitore. Në fakt, kjo duke pak si ajgare, po është e dip me krejtë organizatorë që organizojnë eventet të tila të mdo, problemin, ndër problemin kryesore, për thuaj, se është me gjithë salat të mira, edhe me gjithë hapsira për akomodim, apo jo, është një problem i gjithmonë shumë. Që thatë, janë 5 sesione që hecën paralelisht, sepse është vetëm 2 ditë, edhe normal se cila sesionit do në organizimin e vetë, prej as dhe në zhë, edhe normal musafir që vinë, e dojnë rahatin edhe vetë edhe, se të punës përgaditjes për vendosjes e tyre. Nesër edhe pas nesër, apo jo? Sëmë të është po hapje solen, edhe punimet fillojnë nesër nga ora 9 edhe vazhdojnë qëtu në të ditën.
Shumë mirë, 2000 pjesëmarrës në fusha të ndryshme, 70 ligjëruesë huaj. 17 huaj, përsa 80 tema. 70 gjithsej, apo jo? Po. Kështu e kam të dhënë. Jo, unë në fakt e po është 2000 pjesëmarrës, tash është gabim. Është Kosovës. Jo, jo, do të thonë 0 më tepër, po çka? Po, jo, jo. Shumë masiv. Janë 2000 pjesëmarrës të regjistruar, edhe janë 76 prezantues prej tyre në 17 janë të huaj. Po. Ne këto ligjërata gjithmonë janë mirë sa ardhura, sidomos nëse i ka vin nga jashtë dhe shkëmbimi për vujave pasaj tyre me tonat, si menaxhohet atje, si menaxhohet këtu, sepse dim që është një sëmundje që shumë është e kushtueshme. Edhe vazhdueshëm tani ka mungesa dhënave sociale, për shembull, ka insulina që sa përmendet në për edicion informative që gjithmonë ka mungese. Është pak sa e vështirë, ndoshta. Po, kur i përmendam ligjëruesit, është ne do të kemi nderin mi pas ligjërues, sidomos pjesës rajonale, po dhe të Evropës, edhe të botës, ata që kemi mund faktikisht me i siguru, sepse se muaj nëntor është full prej aktivitetet për diabetin, si cili shtet ka pas diçka, dhe bileneve në është dasht një avë pak me shtypë i kresht për shkak se kolegët tanë, profesorët tanë kishin aktivitetet në vendet të tyre, ose ishin tëftuar diku tjetër. Kështu që me shumë mund është bo kjo përzgjedhje faktikisht. E kemi prezent profesorin Zhelko Metelko, që ka qenë faktikisht një prej themeluzve të diabetologjisë moderne kroate, një drejtor për shumë vite Institutit Vuk Vrhovac në Kroaci, më pas e kemi Dario Rahelic, i cili e ka trashëguat post profesorit Metelko. Të dytë janë shumë aktiv në Federatën Ndërkombëtare të Diabetit, faktikisht në botë, në EAS dhe gjithashtu në Evropë janë aktiv, janë antarë të bordeve të ndryshme. Po ashtu kemi kryetaren e shoqatës Macedonisë, Tatjana Milenković, po ashtu e kemi prej Slovenisë, Vilma Urbančić, po ashtu që është drejtoresh në klinikën e saj dhe mirët kryesisht me këmbë diabetike. Kemi profesor Florinin, që është shqiptar aktiv në Austri, po është ortoped shumë i njoftur, i cili jep gjithashtu përvojën e tij edhe në Kosovë. Po ashtu kemi shqiptar të anë të cilët kanë dhënë, japin kontributet në vendet e ndryshme, si që janë nefrolog në qatë miftari, pastaj barbulushi prej Shqipërisë. Kemi dy profesionist më të njohur të Shqipërisë, Agron Yllin dhe Florian Totin. Kemi Irfan Ahmetin, një prej profesionistve të Macedonisë, profesoreshën Debora të Londrës. Kështu që një mori e profesionistëve të fushave të tëre të cilat përveç të rejave shkencore vinë me bagajin e tëre klinik për gjatë tërën jetës. Dhe përvojnë personale. Përvojnë personale. Dhe për ne kjo është shumë e rëndësishme, sepse përveç ligjëratave klasike të cilat do t'i ndëgjojmë, do t'kemi knatësin me i ndëgju, ne do t'kemi ko edhe për shkëmbim për vojash. Dhe këte mas shumë të kemi transmitu edhe të kolegët edhe të stafi tjetër i specializantve që ta shfrytëzojmë këtë eveniment ka që të madhë për herë të parë për diabetologjinë kosovare, në mënyrë që të krijojmë kontakte edhe ma të thella me këto i me institucionet cilat paraqesin. Që është jashtë të mështë të rëndësishme. Nëso dhe kemi edhe një takim edhe me drejtoreshën e qendrës klinike universitare, ku dy prej profesorëve tanë do të kemë rastin të kontaktojmë në mënyrë ma zyrtare që të krijojmë kontakte dhe ma të thella në të ardhmen, faktikisht. Faktë, doktoreshën edhe me doktorin dështa, po vlasë për qasjen interdisciplinare, që është jashtëzakonisht të rëndësishme në mjekësi, po është një prej problemeve që neve në preokupon, apo jo gjithashtu, dhe më thonë, nuk e di ku është problemi, ju jeni me pacientët me pasat e tore, dhe keni pasat përgjithsit e ndryshme për gjatë karierës. Pse ne kemi qëtë problemin e qasjes e punës në ekip, edhe mjekësi kjo ndohë, sigur në të kejtë fusha tjera, po të vise. Po, të janisim për i futbolit. Hajde, po, janisim futbolit. Ne kemë problem në lojnat ekipore, dhe jenë shumë individualist, dhe prandaj dhe të të edhe në mjekësin kemë probleme, dhe të të në qasje, në trajtime ekipore, qasje interdisciplinare të shumë problemeve, në praktike kemë ato se sa, shpejt do të në rrot, aje mentalitet që e kemë të shqyqojnë.
por është vetëmja mënyrë edhe bota moderne ashtu punon ashtu. Nëse kujtohet kemi biseduar edhe për në Covid, tek ne ka qenë një përshtypje se vetëm infektologët edhe në vërtet kanë qenë edhe të tjerë, të cilët kanë qenë të angazhuar, po nuk kemi mujtë me kriju ekipe të përbashkëta. Edhe ka qenë, do të thotë, rekomandim i sakt të gjitha shtetet, të gjithë profesionistë në botë që duhet çësje e përbashkët të disiplinave të ndryshme. Dhe kjo është një metë e jona që duhet, si që domon, është problemet e ndërtimin një sistemi të mërënshë dhe ajo të shqyqojmë se si bëhet. Një inovacion që është shumë rëndësi për publikun dhe në shpëtoj pak është i raport, dhe të që në këto kongrese kem sesion të veçantë për publikun. Ku janë tëftuar të mësim dhamës që kam punë me fëmi, me diabet, sepse ka është një problem i madh. Po, edhe unë desha me pyet më herë, ka edhe pacient? Po, është sesioni veçantë. Aty kyçen shoqatat e pacientëve. Po, shoqatat e pacientëve të prekur nga diabeti, mësues, psikolog të shkollave, prind. Kështu që të kemi qasë, sepse ekziston në përgjithësi të këni tash kohë gjata, jo vetëm me diabetin, stigma në disa. Unë shpeshe përmendi që masë jem i lapit, të thëmë, në lap ka qenë, dhe të pjesën e gollakut ka qenë shumë i përhapur tuberkuloza. Dhe problemi ka qenë se është në dyllë në shpi. Mos të marrin vesh tjertë, se fëmija o qika, djali është, thëmë, përparë që thëshën, verenë dhe smartohet kur, se mërë nusë kur. Tani, do të të ne kemë raste, kemë diskutua plot, janë dhonë fakte, apo storje ku të ri tonë, si dëmës të shkollës të mesme, ku janë stigmatizua, po janë dyshua, në dy raste, se po marrin drogë. Insulinën që e marrin. Dëmën edhe pëmë si në dhënëzve, dhe ka pas qasje shumë te i gërdaj aty në fëmive, ke pas, sa kemë informata, po në një rastin Gjakovë që ka përfundu tragikisht, për shkak stigmas. Kështu që edhe kjo duhet të zbërthejt dhe ne kemë një sesion të veçanë që të diskutohet. Këtë rast përveç mjekve, kemë edhe nutricionist. Ne kemë edhe nutricionist dhe cilët do të mojnë legjerata edukuse për që ofshin pacientëri, që ofshin familjarës, cili është roli se mos të vitë në temën profesionistët që mirën me këta, po nutricionistët në këtë rast, po jo vetëm në diabetet kanë një rol shumë matë që të ne neglizhohet, si që e kanë edhe psikologët. Edhe të ne prapë neglizhohet. Multidisciplinare, që vjen shprej edhe në këtë rast. Pra të sesionet, si që tha dhe doktor Pleurati, kemi edhe ligjeratën për nutricionin, kjo është baza faktikisht e trajtimit të diabetit. Më pasi kemi sesionet e veçanta lidhur me trajtimin, lidhur me këmbën diabetike, krejt këto inovacionet, dhe më thënë që janë ditëve të sotit. Më pas janë një sesioni veçantë për emergjenca diabetike dhe për diabetologjin pediatrike, faktikisht të rejnë të se fëmijët. Pas taj kemi një sesion pak është më i përzier, ku kontributin e kanë dhënë mjekësia familjare, se qëfar punë bëjnë faktikisht ata lidhur me pacientët me diabet, sepse numri më i madh i pacientëve me diabet shkon për mes mjekësis familjare, dhe gjithashtu pomë se kanë mjaftë përvoj edhe kanë dorësuar dhe punimet e tëre. Pas taj kemi sesionin për retinopati diabetike apo dëmtimet në sy, sesionin për sundje kardiovaskulare, që lidhet me diabetin, të gjitha këto, dhe sesionin për sundje të veshkave, të cilat po ashtu lidhen me diabetin. Gjitha këto diskutohen panelet të veçanta me profesionist të fushës, gjithashtu dhe me diabetologët. Po duhet shumë interesante, sigurisht, dhe përse me ju shpaguaj mundi që e keni bërë prej muajt majtë, për keni njësë të organizimin. Dhe kemë detyrë. Pa tjetër, po sigurisht, fa ndirë shumë. Ndirë shumë. Edhe nga tregut ma tepër.